Yli, ju lutam. Së dyti, ju keni vetëm një shije të zhvilluar, ju keni shije në korrupsionit edhe të vjedhjes. Kjo është shqisa më e zhvilluar të kju, shqisa e shijes ndaj korrupsionit. Kështu që përsa ko ju do të keni zhvilluar shqisën e shijes, ne do të kemi të zhvilluar sensin e denoncimit këtu në parlament. Zonja kryetare, në të gjitha raportet e fundit ndërkombëtare, parlamenti konsiderohet si institucioni që kufizon instrumentat kontrollues të opozitës. Dhe ju, zonja kryetare, këtu do duhet të hapnit sot me një llogari këtu, me gjithë shka ka ndodhur me komisionin hetimor të shëndetësisë. Qoftë për afatet që nuk ja keni miratuar, spari, qoftë për sjelljen brutale të dëshmitarëve atje, dhe akoma që është më rëndësishme, ju këtu jeni kryetare e parlamentit e konsideruar si një pushtet i pamvarur i pushtetit legislativ. Ju do duhet t'jep një llogari deputetëve përse kryeministri i Shqipërisë nuk shkon të dëshmoj në këtë komision. Se dhe shqiptarët kanë rënë hallë. Qëndron në Shqipëri Rama i bën rrushë kumlla lekët e shqiptarëve dhe pensionistët presin për t'u rritë pensioni. Shkon jashtë, ju qahet ndërkombëtarëve pse nuk e dëgjojnë liderat botërorë. Po ç'të dëgjosh Edi Ramën? Dhe i vetmi lajmi Edi Ramës vjen në gjitha lajmet që e pash, edhe lajmet e televizioneve tuaja, si ishte Edi Rama askund, s'kishte thënë asgjë. I vetmi lajmi ishte i mediave tona që Ramën nuk e paskën dëgjuar ndërkombëtarët. Prandaj zonja kryetare thirre dëshmitarin Rama të shkojë atje në komision, të dëshmojnë komision, se ai është trumbullari gjithat këqijave. Dhe juve, unë nuk e kuptoj, kolegët që ju zëvënsohen aty, ministrat që ju shkojnë në burg, ju vinë me pranga, ikin me pranga, hynë me pranga, dalin spake, hynë nga spaku, dhe askush nuk marrë në përgjegjësi. Ju se cili reguloni vëndin tuaj në listë, dhe nuk keni asnjë lloj mëshire për kolegët tuaj që ju shkojnë në burg. Fiksit parat e tuaj para 90-s. I mbanit, i përdonit, i çonit, i konsideronit traftar dhe armiq. Të njëjtët po bëni edhe me kolegët tuaj. Prandaj zonja kryetare, ju këto duhet t'i jepni llogari për afatin e komisionit, procedurën për fatin enderuar. Se zoti Rama nuk dëshmon në komision, se është shumë e rëndësishme, po. Dhe jepi autoritet komisionit që ka ngritë ky institucion. Komisionin hetimore ka ngritur pushteti legjislativ për të kontrolluar pushtetin ekzekutiv. Dhe ju, si kryetare e pushtetit legislativ, duhet t'jep një logari këtu, mos mbroni pushtetin ekzekutiv. Faleminderit. Ju lutem se kam përshtypjen po...